I take pride in the words, Ich bin ein Berliner. Bota ishte ndarë në dy pjesë, perëndim dhe lindje. Përballë ishin dy superfuqi. Dytat e tyre të kthyera ndaj njëra tjetrës puçeshin në Berlinin e ndarë. Muri i Berlinit ra më 9 nëntor të vitit 1989. Këtë të shtunë, emisioni Rendezvous i dedikohet 25 vjetorit të rënjes së murit të Berlinit. Përmes kronikave të përgatitura në Rendezvous, sjellim historinë e ngritjes dhe shembjes së këtij muri. Ndërsa në studio debatohet për temën Evropa 25 vjet pas rënjes së murit të Berlinit. Të shtunën në orën 16:10 në emisionin Rendezvous me gazetarin Korab Lecaj. Mr. Gorbachev, open this gate.